Tefta Radi publikon librin Françesk Radi, muzikanti i Paepur. Nga Australia e largët, ikona e lajmet radio-televizionit për më shumë se 35 vjet, Tefta Radi ka publikuar një libër emocional të titulluar Françesk Radi, muzikanti i Paepur, muzika e lehtë dhe diktatura. Ky libër flet për jetën dhe veprën muzikore të kantautorit të njohur burit të saj Françesk Radi, i njohur kudo në diasporë për këngët e tij të famshme, si Adresa, Bicikleta, Humba pranverën, Zemër e lodhur dhe Telefonat zemrës. Libri është botuar në tre gjuhë, anglisht, gjermanisht dhe shqip, dhe është tani në duart e librdashëve të komunitetit shqiptar në Melbourne, shkruan diaspora shqiptare. Në libër Tefta Radi rrofen mbi jetën dhe muzikën e Françesk Radit, një artist i cili me këngët e tij për historinë muzikën shqiptare. Libri tregon mbi kohën e viteve 70 të shekullit të kaluar, ku muzika e lehtë në perëndim dhe muzika shqiptare nën diktaturë shtrieshin në dy rrugë të ndryshme. Mësojmë për historinë e ndëshkimeve, përsekutimeve të artistëve në kohën e diktaturës, dhe Françesk Radi nuk kishte përjashtim. Nën akuzat e shfaqjeve liberale, ndikimeve dekadet, muzikës, u largua nga skena dhe ekrani për vite të tëra. Megjithëse kjo histori ndryshon, drejtohet në dritën e lirisë artistike, kreativitetit Françesk Radit, libri mbështetet në dokumente zyrtare, foto arkivore dhe dëshmi të personaliteteve të njohura të muzikës shqiptare.